Në hadithet cilat I përmenëm rreth shpërblimit namazit xhumas, në to I pam edhe disa paralajmërime të cilat I ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ata të cilët shkojnë xhuma. Pa kujdesit e falsëve të namazit xhumas. Pa kujdesit atyre të cilët janë mësuar në xhamive. Kur të hyjnë në xhami, disa prej namaz falsëve I kanë disa pa kujdesi. I bëjnë disa gabime të cilat duhet me qenë kujdesshëm që mos me I vepru ato. Me pas në mendjen e tyre, sepse nëse janë pa kujdesshëm ndaj tyre, kanë mundësi me humb shpërblimin e namazit xhumas. Apo namazit tyre më ju konsideru vetëm çka? Vetëm namaz dreke, po jo edhe shpërblimin e namazit xhumas. Me një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Wa lam yu'dhi ahadan." Ku shkon xhuma, "Wa lam yu'dhi ahadan", edhe nuk e bezdis askë aty mrena në xhami. Nuk e bezdis askë mrena në xhami. Çka do thotë kjo? Thot, nuk shkon me I ka përsy njerëzit. Që ka me një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Wa lam yatakhatta ahadan. Ka njerëz, ka prej atyre që janë mësuar në xhami shkojnë vonë. Edhe çka? Kur të hyjnë në xhami dojnë me dalë çysh fillim atje. I dojnë me ka përsy të gjitha rradh, të gjitha safat me ka përsy me dalë në fillim. Ka për atyre që janë të fol namaz. Ka për atyre të cilët janë të bëjnë dhikr Allahun. Ka për atyre që janë të lexu Kur'an. Thot, ti kur I ka përcen ata, I bezdis ata, ka për atyre që janë edhe pa vëmendshëm, janë edhe pa edukat, janë pa kulturë, I shtyn tjerë gjatë kapërcimit njerëzve. Sikur ata e kanë për obligim janë shu rrugën atina. Me një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Wa lam yalghu", nuk fol fjalë kota, fjalë pa lidhje. Me një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Fala yufarriq bayna ithnayn", nuk ndal mes dy njerëzve. Ka ndaluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndal njerëzit. Dalën, çoma vani me mua. He shkon dikon fillim që do më dal, ngushton pak se do më hunxhën këtu. Ka ardhi fundit ka. Jo. Pejgamberi sallallahu ka ndaluar nga kjo punë. Ka ndaluar nga kjo punë. Nëse ti vepron kësaj, I je pa kujdesshëm, kur ti ish në xhami edhe I bën tër këto punë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë në hadith se çka e ke humb shpërblimin. E ke humb shpërblimin. Nuk e ki atë sevapin që duhet me pas ti. Nuk e ki atë sevapin që duhet me pas ti kur ti hin në xhami. Andaj ki kujdes. Ki kujdes nga këto punë, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar në ato. Po gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Wa man masal hasa faqad lagha." Kur ti je në xhami, mos luaj me gjërat që I ki ti në dorën tënde. Mos I prek rrobat vazhdimisht. Mos luaj me këmbët e tua. Mos luaj me telefonin tënd. Me masal hasa, në kohë pejgamberi sa më nuk kanë pas xhamie të pija kështu sikur na. Kanë pas hasra që ka pas ndo gur dhe me mesel hasa kush e kap një guri, kush e kap një gurales që ka pas mundësi me gjenë xhami, thakat laga dhe se ka humb shpërblimin e xhumas. Laga humbi. Ka fol fjalë të kota, nuk e ka sevapin e xhumas. Dhe ki kujdes. Imami në hutbe të folti ndëgjon, nuk lëviz fare hiç. Hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që sahabët kur ka fol pejgamberi në hutbe e kanë shikuar drejt në to. Edhe kjo është pensionet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Që xhamati me shku drejt në imamin, jo me kshyrën to. Me shiku drejt në imamin, jo me kshyrë diku tjetër me mendu diçka, me shikun imamin edhe me ndëgju se çka po flet ai, sepse edhe me lajket e ndëgjojnë imamin. E lërë më xhamati më prioritar me qenë, sepse është bërë obligim për ta. Për njerëzit është bërë obligim, për xhinët është bërë obligim. Edhe me qenë I vëmendshëm, me ndëgju imamin e mos me prek asgjë tjetër. Mos me lut me askë, mos me fol me askë. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu ka ndaluar nga të folin xhumë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith: "Idha qulta li sahibika yawm al-jum'ati ansit wal imam yaqtu faqad laghawta." Nëse ti thua shokut tënd ditën e xhumë, hesht. Kurse imami është duke folur, është në hutbe, faqad laghawta, e humbe shpërblimin e xhumës.
Disa prej dietarëve kanë thonë se e ka humbur gjumon krejtësisht. Me argument çka? Me një hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kafa lagwan an taqula ansit idha kharaja al-imam fi al-jum'a. Kafa lagwan, e ke humb. Ke bërë një punë shumë të madhe. E ke humb gjumon krejtësisht kur thua hesht kurse imami ka dalur në hutbën e gjumon. Me në hadith tjetër, në bazë të hadithit disa prej dietarëve kanë thonë se ai namazi xhumas ju ka pranuar si obligim, mi po sevapin e ka marrë sikur se me pas fol drekën e jo edhe xhuman. Ka marrë shpërblim të një namazi drekës, mi po jo shpërblimin e namazit xhumas. Me argument të një hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, "Wa man lagha wa takhatta riqab an-nas kanat lahu dhahra." Hadithi është sahih. Kush flet edhe i kalon njerëzit riqab an-nas, i ka përcen qafat e njerëzit, thonë ka përcen njerëzit. Kanat lahu dhuhra, ati shënohet drejk vetëm. Ati i shënohet vetëm sikur namazi drekës. Gjuma nuk ka ai. E ka shpërblimin namazi drekës, mi po jo edhe xhumas. Mi po jo edhe xhumas. Dhe ky hadith është shumë i qartë. Ky hadith është shumë i qartë. Me një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ata të cilët flasin ditën e xhumas, cilët e kanë humbur shpërblimin e xhumas, është edhe hadithi Ubejit, kur Abu Darda, Allahu qoftë në kënaqur me të, i ka folur Ubejit përderisa pejgamberi ishte në hutbë duke folur. Pasi që e ka kry pejgamberi islam, Ubej ka thonë Abu Dardas, innaka lam tahdur ma'ana al-jum'a. Ka thonë ti s'ke prezantuar me neve në xhumë. Ti nuk ke prezantuar me neve në xhumë. Pse fole? Ubej nuk i ka folë gjithë sa ka qenë pejgamberi në hutbë, sepse i ka di që nëse i thot hesht, ka me humb xhumën. Po pasi që i ka kry pejgamberi islam, i ka thonë ti nuk prezantohem. Sikur mos me pas qenë me neve në xhumë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë sadaqa Ubej. E ka thonë të vërtetën Ubej. Mbas të hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kuptohet se ai i cili flet ditën e xhumë, apo i thot shokut vet hesht, ai vetë e ka humb shpërblimin e namazit xhumas. Ati i konsiderohet vetëm se drek, drek. Andaj ai i cili prezanton ditën e xhumë duhet të jetë i kujdesshëm në këto çështje, sepse koha e xhumas është kohë e veçantë. Njerëzit kur prezantojnë në xhami dëshirojnë qetësinë e tyre, dëshirojnë që ta shfrytëzojnë kohën me dhikr, me namaz, me lexim të Kuranit, dhe mos u bësh kaktar që ti me pakujdesit të tua me humb sevapin e xhumas.